Nga e hëna në zonat urbane, kush del për pazar pa autorizim shke ligjin dhe ndëshkohet, kështu është shprehur kryeministri i vendit Edi Rama, që njoftoi masën më të re, e cila fillon zbatimin që prej ditës së hënë e në vazhdim deri në një urdhër të dytë. Sipas Ramës, shtrëngimi i masave është mundësia e vetme për të dalë, siç thot ai, nga kjo luftë. Në qytetin e Durrësit, qytetarët kanë nxituar ditën e shtunë deri në orën 13, që të kryenin blerjet e nevojshme, punët me pagesat e shërbimeve dhe gjithçka tjetër që u nevojitet. Por, vendimi i kryeministrit Rama nuk ka kaluar dhe pa reagimin e qytetarëve. Familjet që jetojnë me një antar, pjesë e shoqërisë që nuk kanë akses në internet apo telefona celular, njerëzit e pamundur dhe veçanërisht pensionistët që jetojnë vetëm, duket se do ta kenë të vështirë nga e hëna në vim, në kushtet ku në qytetin e Durrësit, zonën urbane të dytë më të rëndësishme në vend, bashkia ende nuk ka nisur me ofrimin e ndihmave për këtë kategori personash. Nuk dim se si do t'ja bëjmë me këto aplikimet e reja, sepse nuk kemi shumë informacion, shprehen qytetarët për kamerën e televizionit Adrianet. Po, unë jam vetëm atë skam njeri, si do bëjmë? Pak në linë një orë, 8 dhe 9 dhe 4 dhe 5. Kjo ka që asë gjithë në të e për si kërkojmë. Po aplikimi, ditë të bëni nga internetit? Po ja pas para meremi veshme të aplikimin dhe. Nuk hymë në këto orë, fushë e shumë fare. Nuk di gjo fare. Po si të t'ja bëni për pësonisë të ditë? E di partia. Për nuk dhe të blejmë atë e si gjithë njerit. Duhet të dali vetëm një pjestar nga familja. Po mire, qej plakën, nuk shkej vetë. Dini të aplikoni me telefon? Ja. Qytetarët shprehen se ndjejnë vështirësi edhe me fashat e reja të orareve të lëvizjes, sepse ka kategori personash që lëvizin në natyrë për të marrë pak ajër e kanë të për të nevojshme. A vështirë, e vështirë se s'ka mu, të rrishë shpi gjithë ditë e ka të marrë ma për ne, e dyta, ne që jemi me diabet, njëre kemi të marrë shpër, ne kemi nevoj lëvizin. Pos lëvizin ne e kemi keqë, shu që e mira është në lindë e pakatësirë. Edhe si pensionist për ajrë, në tepër për ajrë, për lëvizje. Pjesë e shoqërisë dhe personat me aftësi ndryshe shprehen se ndihen në vështirësi gjatë këtyre ditve, pasi shumë shërbime i janë të detyruar që t'i kryejnë vetë. Babe bie në një valizë. Si do ja bëni për vlerë? Ç'bën? Sa pa lëmoj shtetin, bashkia. E javës, s'ka.